Përshëndetje, sot kam vendosur me ndo me ju edhe një recetë me një çaj natyral tepër efikas edhe me shumë vlera të mira, pa asnjë efekt anësor. Është kjo që po shihni pra në video, kantarion ose lule basoni që njihet pra me emrin lule basoni. Këtë çaj e kam bledhë këtu në Gjermani, në Bjeshk, është ende i njohur. Duhet me thapra ose me terë nërhije dikun, jo me londil, edhe mundem ta përdorim pra për dimer, është shumë i mirë edhe ka shumë vlera të mira për shëndetin pra. Unë ju të regoj sot për këtë qaj, për çka është i mirë pra si qaj me pi, sepse përdorit dy mënyra, edhe me vaj u lirë që bëhë si kur për trupin, por unë për të regoj sot për qajnë. Pra ta persona që kanë probleme me depresionin, ankthin, pagjumsin, shtresin, është shumë e mirë me pi një herë deri në dy herë në ditje. Këtë çaj shumë të mirë. Mbasi që të thahet, pra, e merrni një lugë të gjelles, sa më thonë, kaq, një lugë të gjelles me lule të kantarionit. Hedhni në një tazë qajit, mandej e mbushni tazën me ujë të zirë me parë të vluar. Pra 200 ml ujë, një lugë të gjelës me lule kantarion, e mbulani me një tabël, edhe lëni të qëndrojë 10 deri 15 minuta, i mbuluar kështu. Pas 15 minutave, çaj kantarion, e lëshon ngjyrën kështu. E merrni e kulloni, edhe si e mbëlsus mundi të përdor ose mjolt ose sheqer, më mirë është pra mjolt, edhe pini një herë deri dy herë në ditje, sidomos në mbrëmje 30 minuta para se më shku më flajt pra. E pini nga një çaj kështu, është shumë i mirë për depresionin, pra ankthin, pagjumsinë edhe shtresin. Ju përshëndes përzemërsisht deri në recetën e radhës. Miru pofshim.